E fejuar a Gazmin Qolakut i cili në janar të vitit kaluar u rëmby e dhe më pas u vra, dëshmoj për pare gjukatës së krimeve të rënda në gjyqin kunder Denis Shtrazës, a manda thëj rëfeu trupës gjukuese orët e fundit të, të fejuarit të saj, ndërsa këmgulli se a nuk ishte konflikte mas kënd. A të ditë kujtoj që hëngrëm drek në një lokal në Golem, kur u këthyë në durës unë dam, më voni i telefonova disa herë dhe nuk më përgjigjej, nda vendosa të shkoj në lokalin ku a i qëndron të mësova se gazi ishte rëmbyer, U trondita sepse as njëherës më kishte shfaqur në një shqetsim dhe nuk isha në djenit të në një konflikti të mund shumë të ti. Gazi mere me trekti makinash, u rëfyje mes të tjerash, dëshmitarja tha se i fejuar i saj njëhe me të pandeurin dhe një shtraza, pas i banonin të dy në lagjen nëmër një, një në durës, por nuk ishin konflikte me njëri tjetrin. Pasaj në proces dëshmuan edhe tre personat të tjerë, mes styre dhe banakjeri lokalit ku në bëje qolaku. tha se dëgjoj një krismë dhe kur doli pa një makina u dhja gjashtë, të largohi me shpejtësi. Gazmen që laku u rëmbyë në zemër të qytetit të dursit nga 4 personat të veshur me uniform e që lëvizin me një makina udi. 12 orë më vonë u gjeti pa jetë në murqin të krujës, për para se ta vrisin për marsit e kishin torturuar. Denis Shtraza është i vetëmi i pandehur për krimin e rëndë, përshkak se qështja nda ishë oficerit të polici Servinda Lipa u pushua, pasi këj fundit u e ekzekutua në suks të dursit në prill të këti viti.